keni gjuha të ramaik? Jo. Se keni gjuha të bojnë që hajtë ramaik, ramaik, ramaik. Ja, ja. Hajtë të bojnë, hajtë, ta përmë bashkë. Ta përmë bashkë, hajtë. Ramaik, ramaik, ramaik. Lulik. Jo, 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 jo. Mi jeni? Ku jemi? Falimderit për shkollën. Jo, më qarë falimderit, është nderim, nderim. Që ju e të shkoni në shkolla si njësoj në gjithë Europën, këtu, në kam. Êshtë nderim për gjithë ju. Shumë falimderit. Pra e dojshme e të takua, vetëm të falimderu për shkollë. Ja, për këtimi. Bërëthe këta ti, bërëthe këta, jefë ta ti. A jefë ta, diti këta, jepi një iPhone shqisa mrava e, jepi. Jepi një iPhone këti, edhe shive ti sa mrapa je. I kam iPhone 6 të përshme. Shive, iPhone 6 të përshme. E jepi iPhone në këtu e shive ta mrapa je, për përkëthe në këta të më. Uhu, të zian këta për jo? Quna? Po, shokje ku i keni gosët? Që të qesh më, që të thash? Shkoj menja për kesh? Ja. Po ku i keni shokje? Shpe. Në shpi. Në shpi i keni? Po pësim, s'ken ju dhe? Ja, e marrut, o? E kanë me turnë. Po mi e shkojnë cimi? Tani, i eri ke shkollare? Po. Tani? Po. Ma e, jo, jo. Jo, ne. Jeni ke kjo, Ali Coka jeni? Po, po, Ali Coka këtu. Këtu. Shkollare, pasar bukër shkollare, madhe, bukër, fantastike. Vete të mani mirë? Po, po. Jo me shkara vina. Jo. Në përmure, në përmure, vetëm Ramaik atër, Ramaik, e mure, Ramaik! Ajde, në fakt. Në bafë! Në bafë! Në bafë!